Kjo është hapësira publike përcaktuar nga Bashkia e Durrës për të afishuar posterat e kandidatëve që garuan në zgjedhjet vendore të 6 marsit. Vendimi, i firmosur nga kryetarja e autoritetit vendor, Emiriana Sako, mban datën 9 shkur 2022 dhe përcakton vendin publik në territorin e Bashkisë së Durrësit për afishimin e materialeve propagandistike nga subjektet zgjedhore. Konkretisht, Bulevardin Tyran në krah të qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, tabela reklamuese me një sipërfaqe prej 42 metër katror. Kur kanë kaluar më shumë se 10 ditë nga dita e votimeve, këto postera elektoral vazhdojnë të qëndrojnë të publikuar në këtë hapësirë. Në respekt të kuadrit ligjor, ato duhet të ishin hequr përpara ditës së zgjedhjeve, pra datës 6 mars. Zbatimi i vendimit u ekzekutua me lehtësi nga punonjësit e njësisë vendore, por siç ndodh rëndom, rasti më i fundit është ai i dekorimeve të festave të fundvitit, është harruar edhe këtë herë të hiqet nga kjo hapësirë publike, e cila nuk është vetëm në funksion të afishimit të materialeve zgjedhore, por në shërbim të qytetarisë dursake.